Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Arjola Demirit ka postuar në Instagramin e saj disa foto, u shfaqet me kapele dhe shumë trendy. Shi çfarë femre ka bërë nëna, ka shkruar ajo krah fotove, të cilat janë pëlqyer shumë. Por me sa duket, shumë është pëlqyer kjo foto edhe nga Atdhe, ish konkurrenti i përputhen i cili ka marrë vëmendjen me komentin e tij. Të ka bërë nëna me katalog, avash avash, duke zgjedhur më të mirat e mundshme për ty, shkruan Atdhe, duke hapur edhe një herë tjetër librin me dyshime për marrëdhënien e tyre. Kujtojmë se gjatë kohës që Arjola Demirit ishte brenda shtëpisë së Big Brother VIP, u përfol për një lidhje të mundshme me saj dhe Atdheut, e gjithë kjo e thënë nga Antonella, një tjetër ish konkurente e përputhen gjatë sezonit të kaluar, e cila pati edhe disa takime me Atdheun.